ka qenë kamp me tela me gjemba, praktikisht është një lloj burgu. Në kamp kanë qëndruar pleq, gra dhe fëmijë. Siç mund të kuptohet, është domethënë pjesa më e brisht e shoqërisë, më vulnerabël, është e dënuar. Këto janë familjarët e të arratisurve, të burgosurve, të kundërshtarëve të regjimit, të cilët aktualisht e kundërshtonin sistemin dhe sistemi quante banda dhe fshiheshin në male. Atëherë sigurimi, qeveria e kohës i merrte familjet, i internonin te pele. Dhe flasin për fëmijë të vegjël, flasin për gra shtatzëna, për nëna me fëmijë të vegjël, për baballar të vjetër, të cilët çohen në një kamp në një qytet që atëherë kishte 1000 vet, që ishte te Pelena, krijohet një kamp me 3000 deri në 4000 vet. Mm-hmm. Pra praktikisht ajo e mbyt te Pelenën, kampi rrethohet me tela me gjemba. Ajo që ne shohim sot si kampi te Pelenës nuk ishte kampi i parë, mendohet që i kanë çuar më përpara në Tiranë. Aty ka histori të merri, shumë pak të treguara nga babi, për hir të së vërtetës, këtë histori unë i kam dëgjuar të përsëritura nga personazhe të ndryshëm të cilët kanë jetuar, njerëz dëshmitar. Edhe kur jam kujdesur të zbar diçka nga çështja e Pelenës, për hir të një përkushtimi personal, por edhe institucional më vonë. Kushte shumë të vështira, ka histori të cilat tregojnë për mbi 60 vdekje foshnjash brenda natës, për hir të kushteve të tmerrshme të higjienës, të mungesës së ujit, nuk ishte ngrohje, njerëzit praktikisht ishin të stivosur mbi njëri tjetrin. Dhe në kushte të tilla të tmerrshme, po në të cilat fëmijët ka histori të cilat tregojnë që fëmia vdiq sepse nuk i jepje dot ujë, ndërkohë që uji ishte aty pranë, por me që kampi ishte i rrethuar, ata nuk dilin dot. E histori nga më të rëndat. Babai në atë kohë ka qenë 13 vjeç, pra më i rritur se sa foshnjat e vogla, të cilat janë ato të cilë ose fëmijët 4, 5, 8 vjeçar, të cilët sot janë dëshmitar që tregojnë se çfarë ndodhi në kamp. E kishte të vështirë të tregonte.